Bashkia e Kolonjës ka ndërhyrë për mirëmbajtjen e të 22 institucioneve të arsimit para universitar për të garantuar kushte normale në këtë vit të ri shkollor. Kryebashkiaku Erion Isaj thot se këtë vit në Leskovik nxënësit nisën shkollën në një godinë të rikonstruktuar plotësisht, ndërkohë që është gati edhe projekti për ndërhyrje në shkollën e Mollasit, për të cilin pritet financimi vitin e ardhshëm. Nga ana tjetër janë lyer dhe merremetuar të gjitha institucionet e tjera arsimore. Ne kemi bërë një ndërhyrje kapilare të në 22 institucionet arsimore more të Kolonjës, në lyerje, sistemin dhe rregullim, kemi vështirësi patjetër. Fillojmë vitin e ri shkollor në shkollën Jan i Vretë Leskovik me kushte dinjitoze të reja, investim po nga Ministria e Arsimit dhe besoj që vitin tjetër kemi mbyllur projektin dhe besoj që do të gjejmë mbështetjen nga Ministria e Arsimit për një investim të plot për shkollën e Mollasit. Kështu që jemi duke ndërhyrë, nuk jemi në kushte dinjitoze në 22 institucione të arsimit, por jemi në kushte të mira për zhvillimin e sistemit arsimor. Pra hapim një vit të ri shkollor me ndërhyrje të plot nga Bashkia e Kolonjës në të 22 njësitë e zhvillimit mësimor. Së bashku me shkollat, vëmendje ka pasur edhe për kopshtet në të gjithë bashkinë e Kolonjës.